Video на вожди может аплоуду, кроме интернете, мотошпит, набор, телько, вайбер, интернет. Quedi shock, kësë agimi TV, unë jëmë Shuki, sot, si në të rritë kuqo, po e kjena edhe pjesën e dytë komentimit të Europa League tash, si në Champions League që kjeni po, jena të e komentu edhe Europa League-en, qysh, shka, tek, tash ju shpjegoj, kjo është nuk është, kjo nuk është, unë jëmë su juve, qysh lutë bastore, qysh lutë cene, se më kanë sponsorizu, nine, kjo është vetëm një mendim jem që kumpo të youtuberat, Angles që luin FIFA edhe 500 për cili une. Edhe këta e kanë bon njët në qëtë metod i kanë marrë qëto fotot edhe kanë thonë grupi A ka me kalu kyu, grupi B kyu, grupi E, grupi H ka 2 të veke që kanë me kalu. Edhe poshtë komentet e ushtarë ose komentet e subscriberave i kanë marrë edhe në janar i kanë këqyrë shka kanë qilu, shka kanë hupe edhe që shtut për vitin e kalu. Në tash për vitin, këtë vit 2019-2020, në janar e ona pet ato zgjebat ku shka kalu. Që shtut që jera të e bo sot ka me fillu, po mdo këtë Europa Liga, jera të e bo këto. Ju poshtë komentoni pjuve qëfar mendimi keni ku shka me kalu, edhe une po e boj që tash që tekst, edhe po shkojmë bashkë me komentu. Që shtut që po e një video në like, edhe let's go to commentation, to bojshet diçka që mujna sigurt me bo si pas pëndimit ta qëtojen Europa Liga shiemi një janar ta këshyrim a kena qëllu në isa na jo qështu që grupa Sevilla se shumisë për këtyve në Europa League nuk ja di as formacionin as lojtart bashkë grupe jon edhe ta kini me dije që krejt ata që kanë mëro venet e treta që i kanë me mas shumë pik për Champions League në vinë këtu lujnë me këta edhe vazhdojnë në Europa League aranjmonin e futbolit ose qështiret ajo vazhdojnë me lutë për Europa Ligën dhe i sa skryet Europa Ligën qështu që go grupi A Sevilla Apoel ose që kytë që të dy ekipet as emri sefte as sfodibe a ledzu që A R A B A G Qarabak edhe kjo posht D U D E L A N G E du dhe langje kur asemën si ja kumë njim ta është dikush preket, dikush e ko këto ekipët përsham për këtyve dyve e ko që e donë mas shumë tim i që asë përshkojna grupi GR UP I A ka me kalu Sevilla edhe apo o hele këto dyja ta si kumë njim, fani grupi B me njerë përshkojna te grupi B GR UP I B pse me njerë përshkojnë ase përshamu këto dy ekipa s'kom shka mi komentu se si dit cilat jone dhe për cilin qëtet lujnë Dinamo Kiev K-O-B-E-N-H-A-V-N Kopenhavn edhe këto se di M-A-L-M-O Malmo për i lezu e kështu të njo ka njo se në kalune ku kum lezu di shka kini thonë shukin gabim ki lezu ma mi kështu të njo ka njo edhe për krym L-L-U-G-A-N-O Lugano qështu që D-U-N-A-M-O-K-U-E-V Dinamo këtu ka me kalu edhe kjo K-O-B-E-N-H-A-V që kjo ka me kalu pësas emrës për di me aletzu pëse ka me kalu se po mdokën si me emrë pak që i kumë një pak edhish Dinamo e kina një pëse kalu që shumë edhe ka me kalu grupi C G R U P I C grupi C Basel K R A S N O D R Krasnodar G E T A F E edhe Trabzonspor grupi C B A S L Menjer edhe Getafe G E T A F E Getafe qëtu grupi C Trabzonspor është e fort ama Getafe është ma e fort edhe Bazel është ma e fort se kollo I tartë mirë grupi D G R E R U P I D Sporting C P PSV R O S E N Borg Rosenborg edhe LASK LASK Rosenborg LASK PSV PSV a gjithë ka kalu
se që 5 vend për shembull ja kena një armë 5 vend 5 vend dhe Dina. Edhe Sporting CP se paska do ylla, edhe kjo Rosenborg i paska do ylla. Çështu që SPO Rutina G CP. Se i ka do ylla, na shta që ato yllat janë fitore atje në ligë vet, edhe për ato për vendimin tim kam e kaluar vetëm pak e sta analizoni background se shumë po mnihet. Grupi E, ku o teksti, pa i dashur në bot. Grupi GRU, opa, GRU PE. Ta është dikush ke shuki Swedish ekipet. Po se përcjetu në futbolist përshavet sa dikush e përcjet. U edhe gjështu, në ekipe modhe, kër lune këshyri, në loja dhe gjështu. Grupi E, Lazio, Celtic, Celtic Lazio, Rennes, edhe CFR, Cluj. Sefët e pëjnje dhe këto asë pëtimi ledzu. Lazio Italis, edhe që kjo Celtic e Celtic. Pse? Pse i pari i dyti, Lazio është e fort, qështu që nuk o këtu shka me komentu. GRUPIF, grupi F, Arsenal, asë me komentojnë, Frankfurt, Victoria SC, Victoria SC, edhe Standard Liège. Frankfurt, Frankfurt. Se Frankfurti se i fort është Gjermant jënë gjigant. Edhe Arsenal normal në Anglija. Që Arsenal i s'ka in Champions League po në Europa League. G, R, U, P, I, G. Grupi G. Opa, G. G. Ok, grupi G. Porto. Edhe Young Boys. Ja, N, J, A, N, në G Boys, Young Boys. Iq, asë përshkoj ma të tje. Pse, se këto dy ekipet asë që jakum një amrin. Fenerado edhe Rangers. Dretë me kalzu asë që jakum një amrin. Qështu që grupi H, grupi H, grupi H. Te grupi H, CSKA Moskva, që tash që tu piktynve të katërve të CSKA Moskva e kina një amrin. Ludogorest, se di, e akum një arën për se di ku lun, edhe kjo Espanyol, Espanyol, edhe F, R, F, I, R, për naskivo, zdi ku është, CSKA Moskva, CSK, CSKA Moskva, edhe Espanyol, edhe, që që fa tasature ku marë, pse ku marë qëto që se një rogi shkoja, se tasaturën e mësoj për menë qërë edhe për ato e di S-P-A-N-U-O-L qështut qështut qëto dyja këtu kanë me kalu grupi H G-R-U-P-I H grupi I se shumë grupe këtu pasken Wolfsburg Gent Santa Etine edhe O-L-O-L-E Z-Andraju se di cite grupo qëto dy ekipet Wolfsburg G. Wolfsburg edhe Gent G-N-T sigurt kanë me kalu këtë dyja se as këtyve dyjave si akum një emrin dhe të me u kalzu qështu që stay tuned përshkojnë atë grupi J G-R-U-P-I-J grupi J Roma as për diskutojmë që dhja dhe Roma s'ka i në Europa League Champions League Roma Istanbul Başakşehir M-O-N CHELAGE ALBERCHAN KUKU QARE EMRE I SHUKI SPO DISHME LEDZU 2 VJETE SHKOLLE SKUM KRY TA SHKESHTI ATY EDHE ISTANBUL BASHAKSHEHIR BASHAKSHEHIR EDHE VOLF QET ISTANBULIN QETU PREQESIM PSE SE MALJET PO MVJEN ME LEDZU ISTANBUL PVETE PRA TO PREQES GRUPI K GRUPI K GRUPI K Besiktas, Besiktas normal, Braga, Volves, Volves, Slova, Bratislav, Slova, Bratislav, Braga, Braga, edhe Besiktas. Besiktas, Braga, Besiktas. Edhe grupi L, për fund, grupi L, grupi L, Mane, Unë, Unë i tëtë Manchester United edhe
e kina AS Tan, Partizan edhe AZ Alkamar. AZ Alkamar. Që? Grupi që as përveç Manchesterit dhe Partizanit qikum ni, këto dyja të qikum ni. Tash, dikujt e shumë ju ka do kjo video pa lidhje, për shka me bo, po kini, po kina, edhe unë e kumë pas që po kini edhe ju që me po kështut. Këtu për qas Partizanin. Pse Partizanin, se ofër e kina shkije, hajt, shola fitojnë, zdi shka me thonë. AZ Alkaram kur se kumë ni, AZ Tana, AZ To kur se kumë ni. Qështu që kjo është qaj mendimi jem. Shkruni ju poshtë në koment, se bi kapin e dzu, kjeshtni ju. Grupi A, Sevilla është, Sevilla Apole. Grupi A, grupi B, Dinamo Kiev, kohem së di që kamin, rrasja kjepën. Grupi C, Basel Getafe, që tu birë. Grupi D, PSV Sporting CP, grupi D po. Grupi E, Lazio dhe Celtic. Reins ose Celtic, Celtic e kupqit. Grupi F, Arsenal Frankfurt, që tu kanë me kalu. Grupi grupi G, Porto Young Boys, që tu të sigur t'i ki. Grupi H, CSKA Moskva edhe Espanyol, ku grupi H, që ky ekip. Grupi I, Wolfsburg Gent, qështut. Grupi J, Roma, Istanbul, Başakşehir. Grupi K, Braga, Besiktas. Braga, Besiktas. Edhe grupi L, Manchester United, Partizan. Qështut, qëfar mendimi ju kini shkruni posht, pësare me bo like, share, comment, subscribe. Edhe shihemi na në janar, mi këshu rezultatet, që kina qëllu, shas kina qëllu. Edhe komentit e ju e këshu rime në janar. Ju dua shumë, fajde që kini shiku videon, pu që kini përshkoj me punu, se u bora 4.27. Përshkak që përshkoj me punu, në kohar të koha. Ju dua shumë, shihemi në janar me rezultatet e juve edhe me komentimin tem. Me komentet e juve edhe me rezultatet e mija. Kontra du të me thonë, pu që kini shihemi. Video në vazhdim është uploaduar për interneti më të shpejtë në botë. Telco Fiber Internet.